Jam pa marr, kqyre, veç pak, veç ta ceki që të sen. Se ky po bën be, e tani po duhet mi besu këtina. Që edhe unë po bëj be, pasha Zotin, s'jom kundër këtij njeri hiq absolut për kurgjo. Çka do që kena me fol në këtë live stream, kena me fol veç realitetin, edhe menimet tona, opinionet tona, edhe nëse o puna ky me lon YouTube-ën shqiptare, na kena me thonë ky duhet me lon, okay? Po vazhdojmë tash pekshym deri në fund. Se ky është Po jep ky një opinion edhe veç ti pak, kemi jo për veç çto. pak, veç pak, veç pak. Unë du me të cek se unë me këto jena kojshi gati, a din se qëtu 15-20 minuta pi Prizrenit larg është. Edhe na bje dita nesër mas nesër mundë mu taku live, s'kom qef, a din, me më këshyrë shtram dhe me këshyrë. Kështu që, a din, veç menimi jemi është, kam mu dhënë menimi edhe që kaq. Ta këshyrëm çka po fol ky. Okej? Më Vazhdojmë. Nuk din no bro çon puna, do të pak me kuptu ma mirë, bro. A din se si jeni Nalu, pleq nalu? që nuk nina. Pa të qa po ndodh? A din? Nashta është shumë i ri, i ka 10 vjet, 12 vjet, nuk din no bro çon puna, do të pak me kuptu ma mirë, bro. A din? Okej, e. Ti që to sene ta ulan që to muhabete duhesh mi kallzu njerëzve që të kqyrin ty, se ti shikues të tu që të kqyrin Roblox të lujt i ki 5 deri në 7 vjet. Ata nuk din me procesu ma shumë, veç çka thu ti, ti nëse thu unë jam lideri, ata fëmijët komplet kanë me ardhë youtuberave tjerë, kanë mi thonë, ky o lideri juj, youtuberi shqiptar. Ky o lider, ky Taulanti o lider, ju s'dini sen. E për që të sen duhesh pak ma ndryshe mu drejtu te shikues të tu të dashur. Se Edhe si vetë qysh e ceke që 10-12 vjeçar s'din me komentu qysh duhet. pleq që nuk nina.